50% e pavësisht qytetarë janë bektashit. Kemi bërë një libër, shpërndarje gjeografike e bektashive në Shqipëri, të cilat e paraqesim para faktorit ndërkombëtar dhe para beksimtar të bektashit. Kushtri janë bektashit. Ka pasur 113 heqe, ka pasur 1100 tyrbe, të cilat çdo vend ku është ka qenë vend i mirë, edhe tyrbet tonë të shënohen dhe të paraqiten para gjithë Shqipërisë dhe gjithë botës, kudo ka shtrirje. Kështu që mundohemi të jemi faktor paqe, siç kemi qenë, edhe të mbetemi.